parlamentar të fusim debatin parlamentar për një ngjarje, siç është kjo, do të ketë një indicie. Pra jo pse themi ne. Indicia është shqetësimi i ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Jo, do të jetë shqetësim publik, do të jetë një zonë. Pra kemi këtë, kjo është ky fakt. Ka një fakt. Ka një fakt. Mbi çfarë fakt? Zoti Klozi ka një fakt që kryeministri u thonë charter. Qytetarët e Vivendi duhet ta dinë. Sa harxhon kryeministri tyre për të fluturuar me charter? Transparencë kjo tani për objektet timi. Për këtë përgjigjen e kësaj pyetje që ju e keni shqetësim, si opozit, ose si qytetare, është bërë 3 herë kërkesë me shkrim nga grupi Partisë Demokratike në kryeministri. 3 herë ka marrë përgjigje. Pra thuhet, kryeministri ka udhëtuar me këtë shkrim. Nuk është bërë transparencë plot dhe gazetarët nuk kanë pyetur, nuk kanë dërguar informacion. Pse të mos e thotë kjo çështje, kushte keqja? Po çfarë do të thotë te to është një çështje kur ai ta ka dhënë përgjigje, ka dhënë kaç ka marrë mekanizma që kuvendi ka. Po të gjitha mjetet parlamentare duhet të hetuar dhe për të bërë transparencë maksimale. Pra, çfarë do të thotë? Kur ai thotë ke bërë 3 herë për pyetje, ai të ka dhënë 3 herë përgjigje. Dhe ta ka thënë. Kam nevojë të pyes institucionet e tjera, nuk i besoj për shkakun vetëm atyre që më thotë kryeministria. Po kjo është ka politikë tash po në parlament. A mirë, ta të kalojmë te integrimi. Po bëjnë ato veprime. Shkojmë, shkojnë se ka shumë janë shumë gjëra. Me Sonja, me një Sonja duhet të diskutojmë atë. Pastaj e dyta, kjo që ndryshoni tani jo tek integrimi tani, duhet ta gjejmë ramën për integrim. Viti ka pas propozime nga opozita, pse nuk e ndryshuat vitin e kaluar? Prandaj ai ligj, propozimi jon nuk është i fundëm. Është pjesë që mund t'ulemi në negociat, edhe negociat, nuk ka nevojë t'ulesh në grup negociator. Jo, në komisionin, në komisionet, të japin mendim opozita. Tani ata po humbin edhe këtë shans. Nuk po marrin pjesë. Në mbas sa muaj do thonë, pse s'na pyetën ne? Ja po i pyesim tani. Meqë është publik ky emision, ta kuptojnë që do kaloj shumë shpejt në parlament, një ligj i ri për komisionet e morë. Sepse ju e keni vendosur, ju keni bërë tani ligjin vet. Jo, më nuk e keni bërë. Jo, jo, kemi propozuar si grup deputetësh disa ndryshime në ligjin për komisionet e morë. Nuk dua të qëndrojmë gjatë komisionet e dimë. Po ne brenda ka pasur jo debate dhe diskutime pa fund. Agenda është shumë në diskutim. Në kalendar është, po më do të zamari kohën e shqyrtimit gjithë kongresit dhe pikave të tjera. Problemi është të vinë në komisione, të marrin, të bëjnë detyrën e opozitës, ti evidentojnë problemet, dalin këtu në emision, të bëjnë debat, të bëjnë komision, të bëjnë këtu, të bëjnë dhe kjo është opozita. Vini, opozita, pluta. Opozita nuk ka detyrë të ndjeki flagadanët. Ajo është një mënyrë për të thënë. Ne kemi marrë asgjë para asgjë. Ne kemi asgjë në një semacion dhe kjo me asgjë gjë që kemi marrë asgjë. Kjo është gjithë këto vite. Është një mënyrë të bëhet test. Nuk diskutohet ajo. Ka një pyetje ajo në një opozit kot, sa sa da ty nuk do bëhet rezo në vendimet tuaja apo jo. Tani parlamenti është kthyer në një notëri, votoi ligje. Deri kryeminist Rama thonë ndryshoi ligjin deri Lermon e Lafela e pas 3 ditësh, si ndryshime ligjore. Ka Ervini një pyetje. Kush opozitat e në partitë të opozitat? Nuk maro asni argument nuk e bërë dhe në fund. Në me thonë, unë besoj që gjithmonë do kemi... Ka një dy fjali. Okej, dy fjali të përmbledhura që të bëjë Ervini kjo e tjerë. Detyra opozitës është të vijë dhe të diskutoj për ligjin. Një nga detyra. Edhe të bëjë opozicionet se. Ata kanë zgjedhur të bëjë ndryshe. Të ndezin flak në parlament. Flaka parlament ka ndodhur dy herë. Një herë. Pasi ju s'u keni marrë asgjë në konsideratë. Shkojmë në publicitet. Edhe këta që du me djekë karike, nuk digjet më. Ajo është mënyrë, ata me ato mbledhë vota, folëm në një orë, se si partia... Po ju tani kështetë në poshtë edhe një amendament për gratë me kancer, zotë i klubë, vetëm se kështë në pyetjet nga diskutimim.